Faleminderit, deputet, faleminderit për kërkesën për interpelancë. E vlerësoj shqetësimin tuaj legjitim dhe të vërtet për çka po ndodh me procesin e rindërtimit, çka po ndodh me familjet që kanë nevojë për mbështetje, edhe kam detyrim jo thjesht vetëm ligjor, por edhe moral personal ndaj kuvendit, ndaj qytetarëve dhe patjetër ndaj jush, t'ju jap informacion të detajuar. Ndoshta 10 minuta do jetë i pamjaftueshëm, por jam në dispozicionin tuaj edhe në një seancë të dytë interpelance apo edhe përtej kamerave dhe mureve të kuvendit t'ju vë në dispozicion detaje të rindërtimit. Dua të ndaj me ju, pavarësisht cinizmit jashtë këtyre mureve, që programi i rindërtimit është konceptuar unik. Pse e them që është konceptuar unik? Në shumë vende edhe në Itali, madje unë ju kam vënë në dispozicion nëpërmjet kuvendit edhe informacione apo artikuj apo detaje nga disa vende. Praktikisht Italia, që është një nga 7 vendet më të zhvilluara, ka nga 4 dhe në 10 vjet vonesa me procesin e rindërtimit. Ne nuk kemi asnjë ditë përkundrazi, ju garantoj që procedurat kanë qenë shumë të shpejta. Mos harroni që ka filluar që nga vlerësimi në përgjithësi dhe pastaj vlerësimi në detaje shtëpi me shtëpi, apartament me apartament, njësi individuale për njësi individuale, shkollë për shkollë dhe kemi arritur në një proces i cili sot na jep mundësi që t'ju themi ju personalisht si deputet, deputetve dhe qytetarve që të katër programet ku i referohem, granteve për DS1, DS3, shtëpive individuale, gjithë objekteve arsimore dhe pallateve, sot pra me kënaqësi ja u them që kemi filluar. Pse është unik? Shteti ka marrë përsipër të ndërtoi shtëpit nga e para për të gjithë ata që ju janë shëmbur shtëpit. Është unike sepse në shumë pak vende në botë ka një program kaq social që të kaloj çdo lloj, le të themi, politike sociale dhe të shkojë dhe të ndërtoj çdo shtëpi për të dëmtuarit nga tërmeti. Italia për shembull rëndom jep për banorët e dëmtuar jep kredi të buta. Ne e debatuam dhe hoqëm dorë nga kjo formulë dhe formula sot është publike që shteti ka marrë përsipër të gjithë ndërtimin që nga infrastruktura deri tek shtëpitë individuale, pallatet në favor të qytetarëve. Madje u debatua zoti Valteri për informacionin tuaj nga shumë kush dhe këtu brenda na pyesnin po si ka mundësi që ju paraqiteni kaq ekstremisht të majtë. Si ka mundësi që ju do ja jepni qytetarëve pronë shtëpinë, na than diku nga ana tjetër e spektrit politik. Ju duhet ja jepni me qira edhe ata mos të kenë të drejtë ta shesin kur. Kryeministri dhe qeveria mori vendim dhe majoranca këtu në parlament dhe ju në fakt keni votuar për atë ligj dhe ju falenderoj shumë nga zemra personalisht por edhe si deputet që jo shtëpit do shkonin pronë e qytetarëve. Të gjithë atyre cinikëve që pretendonin që shtëpitë s'duhet të shkojnë te qytetarët, që nuk duhet të lejohen të shiten, ne i kthyem përgjigje këtu në parlament së bashku me atë vullnet të majorancës, të kryeministit të qeverisë që jo, shtëpitë do shkojnë si pronë e të trashëgohen nga qytetarët që janë dëmtuar nga tërmeti i 26 në Ndorit. Nuk ishte një fatkeqësi, patjetër që përgjegjshmërinë për të përgjigjur në çdo milimetër që ju pyesni, e kam qoftë zyrtare, qoftë shpirtërore, qoftë personale ndaj jush. Nuk është një fatkeqësi që erdhi për shkakun tuaj, timin apo të qeverisë. Tërmeti është tërmet që shumë pak kush ka arritur dhe ta parashikojë ose askush më mirë, dhe një qeveri, ose shumë pak qeveri gjenden të përgatitura, dhe ju e patë që qeveria shqiptare reagoi me njëherë që sekondën e parë. Unë nuk po them që gjërat janë bërë apo bëhen perfekte, po po të garantoj i dashur zoti Valteri që bëhen me përgjegjshmëri dhe emocion maksimal
në mënyrë që mos të ketë asnjë qytetar që të lihet mbrapa. Pyetjes që dikush e quan politike, kush ju përgjigj shqiptarve në ditën e vështirë, në sekondën e vështirë të 26 nëntorit të vitit kaluar, në 354. Është kjo majorancë, nuk ju përjashtoj as juve, është edhe kjo pjesë e minorancës, shumë e përgjegjshme që në mbështeti votoi ligjin organik dhe bëri të mundur që ne të kemi një buxhet të plot. Sa është buxheti sot? Sepse ishte një nga pyetjet tuaja dhe pasaj do shkoj në detaje. Ndjes për kohën se kam unë në dorë e ka kryetari nëpërmjet procedurës që e keni votuar vetë. Është sot 34 miliard lek, nga të cilat miki dashur janë alokuar 32 miliard lek në 4 programe. Unë do t'ja u lexoj programet një nga një dhe pastaj nëse ju keni pyetje të tjera, unë ja u thash që momentin e parë që jam gati të përgjigjem. Pra, viti 2020 ka 34 miliard ose afërsisht 340 milion dollar. Viti tjetër ka kaluar buxheti, kemi 28 miliard lek ose 280 milion dollar dhe në 2021-shin 2022-shin për ato që mund të ngelet në një, është dhe një 6 miliard apo 60 milion dollar. Janë alokuar sot në programe 32 miliard lek nga 34 miliard lek. Do të janë nominoj me lejen tuaj, me që e keni bërë pyetje specifike, kemi njësi zbatuse 4. Qa janë njësi zbatuse, zoti Valteri? Janë ato që kryejnë procedurat e që nga vlerësimi dhe deri te prokurimi dhe ndërtimi. Kemi fondin shqiptar të zhvillimit për gjithë bashkitë jashtë bashkisë Tiranës, kemi bashkinë e Tiranës për territorin e vetë, kemi për, le të themi, shumë pak pjesë të vogla programesh bashki specifike për shkak të natyre specifike të projektit, kemi dhe AKPT-n, EKB-n, ARSH-n dhe IKMT-n që autorizohen për të bërë procese. Vlera e alokuar është 10 miliarde 370 milion për fondin shqiptar të zhvillimit, 11 miliarde 48 milion e bishtat 658.329 për bashkinë e Tiranës, bashkitë e tjera janë 9.6 46 miliard lek, janë specifikisht grantet DS1, DS2, pra janë ato shumat e parave që shkojnë drejt për së drejti tek familjet dhe shuma e alokuar për korrektes statistikore financiare është 32 miliard e 15 milion. Ndërkohë, unë do t'ju ndaj financimin e programeve të rindërtimit, objektet arsimore janë 7.29 miliard lek, banesat brenda këtij viti po flas, 2020-s, banesat janë 10 miliard lek, grantet e rikonstruksionit janë 9.8 miliard lek, nga të cilat 6 miliard janë në duar, në xhepa të qytetarëve të me banesa të dëmtuara dhe infrastrukturë publike 2.48 miliard lek. Grantet e rikonstruksionit, zoti Valteri, janë ato që jepen në bazë të procedurës ligjore DS1, DS3. Pra, presupozohet janë grantet që jepen për dëmtimet të leta dhe të mesme. Unë kam të detajuar, kam dhe një minutë fatkejsisht, e kam të detajuar shumën, shuma për çdo bashki, pra është e detajuar, është 9.818 miliard lek dhe është disbursuar 6 miliard lek. Janë miratuar, pyetje specifike e juaja, janë miratuar 27.594 familje përfituese vetëm nga ky program. Janë lidhur kontrata sot 22.168, janë paguar 21.894 përfitues dhe në proces vlerësimi 2.387. Ndërkohë, po kaloj më njëherë për një program, le të themi, tjetër, që është objektet arsimore për shkak të kohës ju kërkoj të falur. Pas vlerësimit me UNDP-n dhe komisionin dhe me donatorët, kemi 167 objekte arsimore në programin e rindërtimit,
37 objekte është fondi shqiptar i zhvillimit, 38 objekte është bashkia e Tiranës dhe 92 objekte, më falni, janë donatorët. Nëse kryetari do më jepte një minutë më tepër, do vazhdoja, nëse jo, do të ndërprisja. Dakord. Donatorët janë komisioni me sot me vlerësimin e sotëm 62 shkolla, KFV, qeveria gjermane me 3 shkolla, Slovenia me 1 shkollë, Slovakia me 4 shkolla, Katari me 3 shkolla dhe përfinancim nga donatorët të tjerë apo në fund nga buxheti i shtetit dhe 19 shkolla ose objekte arsimore. I kam të Ndara, Kamza 21, Lezhë 6 objekte, Tirana 38 objekte, Kurbini 10 objekte, Rogozhina 6 objekte, Vora 7 objekte, Kavaja 12 objekte, Mirdita 2 objekte, Shijaku 6 objekte, Durrësi 30 objekte, Kruja 18 objekte. Janë 9 shkolla në përfundim sot që flasim, sot hapëm dhe sami frashin, urime për gjitha ta prinder edhe nxënës që studiojnë në sami frashi apo ata alumnaj që kanë studiuar atje që nga patjetër e kam me zotin Valter se ka bërë pyetjet e dura. Un kam një dosje të detajuar, nuk do t'i shmangem asnjë pyetje tuaj. Un kam një sër një listë të gjatë që ju keni bërë pyetje për familje edhe specifike dhe ju falenderoj. Më keni bërë një pyetje për rastin Gjokola në respekt të asaj familje, ju falenderoj. Është banues në njësin Shënkoll, i kualifikuar me shkallën e dëmtimit DS4 për rindërtim, trajtohet me bonus të qiras që në dhjetor 2019 me 15.000 lek, qiraja i paguhet për 2 plus 1. Janë paraqitur strukturat e PD-s, unë ju falenderoj që nuk e keni ngritur çështjen me atë kënd, po e keni ngritur me kënd njerëzor. Rasti në fjalë është trajtuar konform të gjitha procedurave dhe marrëdhënia me zotrin në fjalë ka qenë tepër korrekte për hir të së vërtetës dhe qytetari ka reaguar shumë pozitivisht kur ne kemi ndarë shpjegime me dhe i morëm dhe leje për të ndarë shpjegime. Kujtim leti që ju pyetët në letrën tuaj, fakt duke u mbështetur në vendimin e Këshillit të Ministrave 750 datë 27/11/2019, nuk po hy dokumenti shoqërues thot, pra dikush ka thënë nuk përfshihet në procesin e rindërtimit. Në dokumentin shoqërues unë i kam të gjitha, ku praktikisht është gjithë zona është përqarqet Durrës Tiranë, pra është jashtë zonës që përfiton nga shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme. Ndërkohë, familja Kleodan Luku në letrën tuaj, bashkia Shijak, pallati po merremetohet nga firma e përzgjedhur nga vet banorët, janë inauguruar në fakt. Këshilli bashkiak ka marrë vendim për grantet e njësisë të banimit në ndërtesa të jepen në përdorim të përbashkët dhe qytetarët kanë pranuar. Megjithatë në banesën e qytetarit në fjalë po kryen punime që i shërbejnë qëndrueshmërisë së objektit. Faleminderit për pyetjen. Kam dokumentat shoqërues, pra për çdo nga këto që ju pyetët, i nderuar deputet, unë jam në gjendje t'ju vë dokumenta specifik për rastin e fjalë, qoftë vendimin, qoftë edhe momentin ku është bërë vlerësimi i banesës së tij për të treguar që zotria në fjalë ka përfituar. Dakord, zotë ministër, se keni kaluar çdo limit. Dakord, faleminderit kryetar për kohën që më dhat shtesë. Unë dua dhe t'ju jap dhe një lajm për sa i përket programit të katërt. Sot fillojnë dy pallatet në Durrës dhe do të vazhdojnë. Ndërkohë në Laç për të gjitha ta që talleshin me gjithë punën e përbashkët e qeverisë shqiptare, qeverisë turke, punimet për 524 pallate kanë avancuar në mënyrë jashtëzakonisht shumë të shpejtë dhe e fundit përpara se ndoshta zoti Valteri do ketë një pyetje specifike ose në një qëndrim specifik me Emiratet e Bashkuara, me Abu Dhabin, ne kemi rënë dakord për marrëveshjen për 75 milion dollar për 2000 apartamente, të cilat do mbulojnë të gjithë zonën e Durrësit. Dhe sot
për informacion të qytetarëve dhe tuaj në respekt të pyetjes, është duke u bërë rilevimi nga autoritetet që janë autorizuar, pra nga entiteti që është autorizuar nga Abu Dhabi, për të gjitha qoftë zhvillimet e pikëzuara, qoftë zhvillimet e përqendruara të pallateve që do të bëhen në zonën e Dursit nga Abu Dhabi, pra nga Emiratet e Bashkuara. Ndjes për kohën, i nderuar deputet, jam në dispozicionin tuaj dhe do t'ju lësh çdo dokument që ju ju referuat me pyetje specifike. Do t'a lë foltoren për t'u rikthyer me pasi ju të më të mbani qëndrimin tuaj, duke ju thënë që me përgjegjësi personale, unë nuk po them që çdo gjë është perfekte, se në finale procedurat dhe punët në teren nuk janë gjithmonë pa surpriza, por po ju them që ka qenë përgjegjësia maksimale ndaj qytetarëve, procedurat kanë qenë shumë të shpejta, disbursimet kanë qenë në kohë dhe nuk ka munguar asnjëherë vëmendja e kryeministit, e qeverisë, e majorancës, e deputetëve, e institucioneve që merren me procedurat. Faleminderit.